Po, nuk o mirë. As një tru nuk o mirë. Se këta po ikin mas për herë, këto, kush ka firmë, sigurim s'ka. Kur të shkon, më të më rrëzu një punëtor, pe skelet me ra me thy kamën, ai s'ka shka, ku ka me shku i shkelet, me paret veta ka me shku m'u shëru. Për qata janë tu ikë. Mas për herë, sigurim nuk ka punëtori. E dyta, në Zadrugë, çmimet janë rënda, në sabah, e, e se që çmi, kur shkon në, në aksham në otën janë rënë çmimin, këta, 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 dhe del presiona, inspektor s'ka. Inspektorët shkojnë e shkelin me pare, më, më s'pare, ho që ka, po, aja nuk s'ka, po, aja mytë po, në vend. As, As nuk, nuk ka, a do të me pas më, u konë, kur konë Jugosllavia, ka pas kititën, e, e ka pas tani, kreditat u a edhe prishën. Senit prishën janë rëtapja që të kitën, po për s'ka qare pa marrë. E hangë dhe ku nga filioni, më dhe por gjithë të hecë të të ka hecë. Po, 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 kanë, kanë faj qeveritarët se me, me pas pasën në vend vetën, me pas pasën sigurimin, a nuk i shku atje. Hec, sa e do të me majtë fëmi, sigurim s'ka, a çka ka me nejtë në këto? Fabrikë s'ka ku me hi, me punu. Hec. Që ke tu ka met, edhe kjo e hangër shka ke tu ka shëshni se e shteti që u konë, e shpërta dhune shetën kejt, tash e përdohat kejt, klape, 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 pesari, dhetari për i marrin gjinja, ajtë. Po. Çfarë këshille ki për fund? Tu, tu ka që të që u konën, U konë fabrika zejtinit Ferizaj, zejtin me maru sa dur, ato e shitën, fabrike. Fabrika u shit. Fshati Topillë dita ditës është duke u braktisur nga banorët. E çdo rrugë e këtij fshati e ndjen mungesën e fëmijëve që loznin e bërtisin në fusha. E ndjen mungesën e çdo banori që kishte shkelur çdo cep të Topillës. Banori i këtij fshati, Osman Zeneli, ka hall se shumë shpejt do të mbesin vetëm të moshuarit. Ani pse nuk i duket mirë, ai thotë se vetë shteti nuk po siguron jetesë të mirë në vendlindje. Për ne, Osmani rrëfen të shkuarën e tij shumë të vështirë, që kishte jetuar duke u marrë vetëm me bujqësi, blegtori dhe bagëti. Ndërsa, për punën e sotme me blegtori e bujqësi, Osmani thotë se asnjëherë nuk kemi pasur përkrahje më të madhe nga shteti, por askush nuk e do punën e fshatit. Kemi pas për gjithmonë me, me, me gjanë, gjithmonë e jetë, me, me të kositne, me dorë, me krejt, s'ka pas atë maqina, maqina u konë krejt me dorë. Qashtu u konë koha. Kemi korrë me drapën, kemi shi me kual, me kije, krejt u konën me dorë, kemi bo lamë për me bo një, për me bo bukë, për familje. Lama, diçka o lama nuk e din jo, të të s'mujtë me ditën. Koha zërsh më konën. Pej Topille në Shtime kemi ardhën me kalit samonit, për me bo gidanë për 6 muj ndihmën për familje. Me marrë materialin ka, se rake borë e madhe. Në 74-ën, i ka pas mytë një, për një kushërini tem, nonën edhe gjyshën, bora thirret ai ven Korenik. I ka pas mytë të orë shpe, dimni. Bile ka pas orë edhe atëherë u konë Jugosllavia, ka pas orë helikopteri, ka pas inçizue, krejt. Dy copë katun dhe 68 vetë jemi konën, atëherë unë jem konë i ri, ka shti në atë farë venin, në atë farë pronin, atëherë kë bojshin tirë që i ples, shokat e në konën. Kanë lidhë me shoka për vidisi, edhe më kanë ngrejtë xhenozën në qëtë ku kopën e ka. Qasi veni u konë. Dul katuni krejt, shkolla u mshel, s'pat mo mësosia, nuk e sheke komunja mësosin atë nanë. Edhe u do me lonë me venin ka me qëto. Sot, është veç a ki, a ki pare, me qitë në traktor, kamioni, shkon të të tjenanë. Po, po, Nuk o t'i dhonën shteti përkrah bujqësisë hiç. As për tokët mos kur hiç. Janë mësue, krejt janë hi në nihma. Me marrë pare badihava e mësu qashtu, pa punë. Unë për veti kurrë, shteti ma shumë pare s'ka dhonë. Kurrë s'u ka nimu fukarave qashtu. Por, po, po njeri sa me nimu, a qatë ma demel bëhet.